και κουτίες και συνεκτός προέκτη μπούνα. Φορνιζόγωτ με ρουίν, δημοτ βόλτ, ρουίν τε νιε κάσμε, νγα ακουμουλατόρι. Δε έσχεν δρόν ρουίμαν, në 220 volt edhe furnizon një numër të madhë të lëmbave. Është i ngjajshëm me projektin drita të cilën e prezentoi bujari, por me karakteristika të tjera të rrymës. Është ta provoj. Është i kyçur në një akumulator 12 volt. Akumulator gel është 12 volt sa amper 18 amperi. Këto lëmba 12 që ka janë këtu, po ta shfrytëzojnë energjinë që ka krejt akumulatori, do të ndryqojnë afër 20 orë. Projekti Buna është një lloj inverteri, por nuk është inverter si kur inverterat e zakonshëm që janë që ka gjendën në përtrejtje, elektroindustri që ka i provojnë, por është një inverter i kohës së ardhëmërisë, ashtu mendojmë ne, sepse harxhimet i ka shumë të vogla, kyçet në 12 volt, edhe furnizon një numër të madh të lëmbave. Nëse një inverter i zakonshëm i elektroindustrive për 2 lëmba LED nga 6 watt, harxhon 3.2 amper për orë, ky inverter, do thot projekti Buna, në 12 lamba këtu, të shofim hargjimet se sa i ka. Një presje 62 amper. Për orë. Invertirat e zakonshëm, një presje 6 amper, hargjojnë për furnizimin e vetëm një lambe. Të me thonë, projekti Buna është shumë fish ma ekonomik se inverterat e zakonshëm. Projekti Buna e prodhon një rrym që i furnizon këto lamba të cilat kyqen në 220 volt me karakteristika tjera të rrymës. Tani do të provojmë se çfarë janë ato karakteristika. Do të hikim një lambë nga këtu edhe këtu do të fuzgishtin. Do me thonë se nuk ka rrezik nga kjo rrymë. I furnizon lëmbat, por rrezik nuk ka. Tjetër karakteristike projektit Buna, është nëse marrim telat kontakt të shkurt, për shembull këtu kyçen lëmbat, për cilë se t'jen të zhveshër këtu, mund t'i prekim lirisht me dorë, nuk ka rrezik nga rrymë. Nëse japim kontakt të shkurt, çka ndodh me projektin? Inçizoj. Është shkyç. Nuk ka dëmtim të projektit, edhe pse merr kontakt të shkurt, zjarr nuk shkakton, ngrohje nuk shkakton. Nuk dëmtohet as projekti, as sistemi tjetër. Nëse ja marrim kontakt të shkurt, hargjimet bin shumë poshtë. Hiqet kontakti i shkurt, fillon me ndryqu, hargjimet rritën. Në dërtet është diçka një shpikje shumë rëndësishme.